Shëndëruar shikues për shëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 7.10 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Sekretari i Natos Jens Stoltenberg ka bërë të ditur se ka biseduar me përfatsu e si në lartë të bashkimit Europian Gjose Borrell për situatën e kryuar në Kosovë. Prishtina dhe Beogradi duhet të angazhohen tani në dialogu e ndërmitsuar nga bëhe si rruga e vetë me drejtë pachës dhe normalizimit. Prishtina duhet të shtensionoj situatën dhe mos të ndërmar hapat një anshëm dhe destabilizuës. Misioni NATO-s në Kosovë këfor do të vazhdoj të ofroj mjedis të sigur të shkroj Stoltenberg në rjetin social Twitter. Kërë Ministri i Kosovës Albin Kurti të kojë raportuesën për Kosovën në Parlamentin Evropian Viola Bon Kramon me të cilën bisedoj për zhvillimet në vend me teks të veçant procesin e dialogut në Bruxelles dhe mardhënjët të ndërmjet Kosovës dhe Serbis dhe për procesin pas zgjedor në katër komunat në veri të vendit. Kërë Ministri rikujtoj se është të rëndësishme që të fillojmë sa më parë me ofrimin e shërbimeve bazike për qytetarët të cilët kanë munguar që nga filimi muaj nëntor të nëntorë të vitit të kaluar pas dërheqës kretarëve para rendës. Sa i përket dialogu të ndërmisuar nga bashkimi evropian dhe marveshqës bazike dhe aneksit të zbatimit të sajnë, a i përseriti që duhet të zbatimi shpejt, i plot dhe i pakushtëzuar. Kongresisti Republikan Zeknën ka reaguar ndaj Departamentit Amerikan të Shtetit në lidhje me nxari dhe fundit në veri të Kosovës. Në anë me anë të një postimi në rjetin social Twitter ka thënë se shtetet e bashkuar të Amerikës duhet të qëndrojnë me Kosovën, një demokracie re dhe një aleate palëkundur e shëbave, si dhe ka cekur mirëpritjen e të evakuar dhe Afganë. Nën ka specifikuar se Kosova është një nga miqte pak të Evropian, a i ka bërë tiri sekretarit Blënken të kundër vjet mobilizimit ushtarak të Serbisë. Ndërkohë në esër në komunat verjore, kretarët pritit të nisin punën. Ndërsa për të folur me ta për projektet dhe sfidat, Ministri Buqesis Faton Peci, i cili ishte ishoqëruar dhe nga zëvëndës Ministri Brenshëm Blerim Gashani, që në sot në komunën e Leposavicit dhe ato të Mitrovicës verjore. Me kretarin e Leposavicit, Lulzim Hetemi, Ministri Peci foli për planet e projektet shumë milionëshe për qytetarët e kësaj komunet të slatë si pasti, do të ndanë pa dalim përkacije etnike, ndërsa me kryetarin e komunës e Mitrovicës së Verjut Erden Atic, Ministri Peci ka ofruar mbështetit dhe plot për sfidat që e presin. Turqit po votojnë sot në balotajnë në zgjedhjeve presidenciale mes presidentit aktual Recep Tayyip Erdogan dhe kundërshtarit të ti Kemal Kalëçat që do të vendosë nëse presidenti aktual do da marrë dhe një mandat. Turqit po hedhin votat e tyre në balotajin më të rëndësishën presidencial për të vendosur nëse presidenti Recep Tayyip Erdogan duhet të mbetet apo jo në pushtet pas 20 vjetësh. Kundërshtari i ti, Kemal Kilis Darolu, i mbështetur nga një aliancë e gjerë opozitare, ka faturuar votimin e ti si një referendum bidrejtimin e ardhëshëm të Turqisë presidenti i cili konsiderohet favorit për të fituar premton një epok të ri që bashkon vendin rrët një shikulli, si s'ka thënë Turk, por që është jam është inflacioni i shfrenuar dhe kriza e kostës e jetisës, Qendrat e votimit do të mbyllë në orën 17.00 si pas lokale me diasporën turke në Evropë dhe shtetet e bashkuara që tashmë kanë hedhur votën e tyre. Erdoğan, 69 vjeqar, sfidoj sondajet e opinionit dhe doli në avantaj me pëthuaj se 5 pike përsi ndaj rivalit të ti Kemal Kilis Darolu në raundin e parë më 14 maj. Por a i ra vetën pak në 50% të nevojshme për të shmangur balotajin në një garë me pasoja të më dha për vetë Turqin dhe geopolitikën globale. Kelish Zarolu, 74 vjeq, është kandidati një aliance opozitare me gjasht parti dhe kryesan partin republikane populore të kryuar nga vetë themeluesi i Turqis Mustafa Kemal Atatürk. Kampi i ti ka luftuar për të rifituar vrullin pas tronditjes nga e përsia Erdoganit në randin e parë. Deri në orët e vonat të së djeles, pritet të get një tregues të qartë të fituesit. Rusia kryen sulmin më të madhë me dronë, dërisa krye qyteti Ukrajina përgatitej të festonte përgjetorin e themelimit. Rusia ka kryer një sulm të ri masiv me dron gjatë natës në krye qytetin e Ukrajina duke vrarë të pak të një person dhe duke shkaktuar zjare, ka njëftuar zyrtarët lokal. Rusia lëshoj valë të shumë ta sulme shajrore në kjev gjatë natës, natë që zyrtarët thanë se dukej të ishte sulmi mëj madh me dronë në qytet që nga filimi i luftës, dërsa kryë qyteti Ukrajinas po përgaditej të feston të përvjetorin e themelimit të ti. Ky gjithashtu është sulmi i parë të keprorës në Kiev i majt dhe i 14 vjetë që nga fillimi i ti, ku zyrtarët tanë se sistemet e mbrojtës aerore rëzuan të pak të në 20 dronë që lëviznin drejtë qytetit në tërsa nga rënoja të vranjë person. sulmet para agimit ardhën të djelën e fundit të majit, kur kërë qyteti feston ditën e Kjevit për vjetori në themelimit të ti zyrtar 1521 vjetë më parë, dita zakonisht shënohet nga panajirë në rrugë, koncerte dhe ekspozita të veçanta muzeale, plane për të cilat janë bërë dhe këtë vetë, por në një shkallë më të ullët, Historia Ukrajinës është një irritues i ka hmotëshëm për rusët e pasigurt, deklaroj në kanalin e ti Telegram kreu i zyrës o presidentit Volodymyr Zelenski, Andri Jermak. Informacioni para prak të regoj se sulmi aeror ishte sulmi mëj madh me dronë në Kjevë që nga filimi i pushtimit rës në shkur të vitit 2022, si pas kreju të administratës ushtarakit të Kjevit, Serhi Popko. Si pas të i Rusia përdori dronët shahid të prodhuar nga Irani në sulm, sulmi u krye në disa valjë, kursa alarme të ajrore zgjatën më shumë se 5 orë. Krye bashkja i qytitit Vitali Klitschko ka thënë se viktima ishte një 21 vjeqar, dërsa administrata ushtarake njoftoj edhe për të pak të dy persona të plagosur disa rrethe të Kievit, që qytiti më i madh ukrainas me një popullsi prej 3 milion banorësh, ishin gjithashtu caqe në sulme gjatë natës, duke përfshirë lagjen historike Peqerski njoftuan zyrtarët. Të ndruar shikue, si shenë këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve. Falim dhejt për vëmëndje, një rupafshime.